Muaj i tetorit cili konsiderohet edhe muaj i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, ne do sjellim një rrëfim motivues nga një grua shumë e fortë. Ajo u diagnostikua me kancer të gjirit në tetor të vitit 2020, por me plot shpresë për jetë. Këtë sëmundje e mposhti me energjinë e pozitivitetin që ajo e ka. Mirjeta Hetemi Gutaj, pavarësisht rrugtimit të vështirë me këtë sëmundje, ajo është një grua e pathyeshme, e unë kam kënaqësinë që sot ta kem në studio. Mirjet e dashur, fillimisht të falenderoj shumë që je në studio. Faleminderit që shumë, Adinina. Realisht e vlerësoj shumë faktin që je bashkë me neve dhe aq më tepër që do të ndash një rrëfim shumë personal tonë. Faleminderit që shumë për ftesën. Është kënaqësi të jesh këtu, eja të lutem. Po. Edhe njëherë faleminderit e dashur që do të ndash një rrëfim i cili sigurisht do të jetë motivues për shumë gra që momentalisht janë duke kaluar të njëjtën periudhë. Si jeni momentalisht? Si po ndiheni? Momentalisht po ndihem shumë mirë. Jam fatmirësisht shëndosh e mirë. Edhe kështu po ndihem mirë, e fortë, më e fortë se kur. Në fakt ishin disa vite të vështira, të cilat i pate. Fillimisht ishe në kohën e gjithdhënjes, e kishe djalin në gjik kur e kuptove që je povuar nga kanceri i gjirit. Nisën disa dyshime gjatë kohës sa djalit po jepshe gjia? Unë e kisha djalin afërsisht 10 muajsh dhe nuk kam pas kështu ndonjë simptom, dhimbje apo diçka, përveç se kam prek, kam ba vetë kontrola duke pa raste që ndodhshin shumë shpesh, edhe e bëj një vetë kontrol dhe vrej që diçka në gjiju në djast është një pjesë e fort, një pjesë me një formë bademi që nuk kishë qenë ma herët. Po në mendjen time, kështu thash, sigurisht është prej gjëndrave qumështore, djali është në gji, edhe e lash me kaqë. Po, kisha një kontrol që nuk e kisha caktu për këtë shkak, po ajo kontrola ishe caktume se unë jetoj në Gjermani edhe atje pas moshës 35 vjeqare janë kontrolat e regullta që të vinë ftesat me shku. Që duhet realisht me qenë edhe të ne. Po, ish dasht me qenë, edhe sepse kjo më ka shpëtu në një farë mënyre. Edhe unë me që kisha një termin të mjekja, nuk shqetsohem shumë dhe thamë në regull, e kam terminin, do të shkoj, do të bëj kontrolën. Ajo më kontrolon për parandalim të kancerit mitrës, të kancerit gjiut e kështu, edhe me prekjen e gjiut ajo e vrejnë që diçka nuk është në regull. Edhe më pyjtë, thamë po e kam vrejt, po nuk mu duk shumë shqetsuse. Jo, thot, duhet me ba një ultrazon, pa tjetër. Edhe e ban ultrazonin, edhe ajo është njekja e me regull që one shkoj vazhdimisht ajo dhe e vrej që ftyra e saj ngrysët edhe më thot nuk përdu me të shqetsu, nuk përdu edhe me dramatizu, po duhet me të adhon uzimin dhe me shku me një klinik që është specializu me klinik e gjiut dhe kështu. Vazhdojnë, kjo. Por, qka ndoshta është pak më e vështirë për juve si familje, është që fillimisht lajmi i jepet bashkëshortit, i cili obligohet pastaj të kundërshtojë lajmin juve. Si e kujton ndoshta atë periudhën e marrjes së lajmit krejt në fillim? Ju jeni një grua, e thashë edhe në fillim shumë e fort, por kur përballesh me një informacion të tillë... Njeriu është i fort, por jemi premishit dhe gjakut gjithë. Atje, realisht, diagnoza jepet direkt pacientit atje, mirë po me që unë në atë ko, dhe me thonë 2020 ka ndodhë tje në tetor, nuk qëndroja dhe aqë mirë me gjuën gjermane, edhe ne me bashkëshortin shkojmë bashkë në klinikë, mjeku ban një ultraza onkologu edhe merë biopsin me njëherë. Thotë, unë po vrejtë që diçka nuk është në regullë, duhet me marë biopsin edhe thotë që unë do t'ju lajmëroj me njëherë më njësë nesër. Edhe të nesërmën, une pres, para ditën, pres që po më thret bashkëshorti, nuk më thret, e thras 2-3 herë, thot jo nuk më thiri, dhe duke e me ndu, thash, atë në Gjermani janë gjanat shumë strikte, termini është termin, thirja është thirje, kur thonë. Edhe pak para orës 3, thras edhe njerë, i tham të lutëm, të regom a thiri mjeko, ose po thrason atje. Thot prit pak se po vinë, shtëpe se punën e ka ofër. Edhe kur hynë më randa unë e vrej që aji ishte tepër i shqetsum,
me lot në sy, edhe tham, çka po ndodh? Thash kancer. E thash nga dar, thash qetso, se kalon kjo, thash, nuk jam as e para as e fundit. Që që janë ngrata, po, thash, dhe me brengën e vetë që të sënë të tjere. Po, thash, po, tha po, është kancer malinj, dhe na duhet analiza ma të thela, me po, më s'ka prejk mëlqin, mushkrit, eshtrat, mirë thash, që të sov, thash, unë kam e kalu këto, dhe ka qenë një moment që ishin dy fëmijët e mi aty, edhe i kam shiku fëmijët, edhe aty ka qenë momenti që unë i kam thëmë vetës, mblidh krejt forcën, krejt energjin, edhe kaloje këtë sfit, sepse këmë të prit një luft e gjatë, po kemi ja dalë. Edhe kështu, aty ke momenti... Në fillim ishe e bindur që do t'ja dalë shra? Unë me fillim, kom thonë, e kom qetsu bashortin tim, edhe i kom thonë, unë kam me ja dalë. Unë e di që kam me ja dalë. Edhe kështu ka qenë. Edhe një periud që ka qenë pak ma shqetsuse për mu, kur më thanë me i bëjë gjitha këto fotografimet, më s'ka prejkë se nuk u ditë ke endin cilin stad e kisha vrejton, edhe ajo skelet sindografia që e incizon krejt eshtrat, ajo kom thonë atë, kom thonë zët, po uroj që mos me më dhonë metastaza dikun, se disha që ajo më ndej kom më vështirësu shumë gjendjen, edhe natërish si non dhimën, mas por janë fmit ata që dhimën, që ti thurë andra për fmit, për me i rrit, për me i... Por një kosisht ata kanë qenë motivi më i madhë, besoj që i me... Ata ishin motivi im, edhe kur më kanë dalë edhe këto rezultate që më kanë thonë, është veç i lokalizum në gji, nuk ka prik, nuk në ka thonë metastaza, është stadi i dytë, atëherë kom thonë, eh, tash unë e ma nuk... Thjesht këto nuk e logaris unë, kom e luftu, edhe kështu ka qenë. Një moment vështirë që e kom pas, ka qenë kër e kom bo këtë skelet sindografin, më ka thonë mjekja 48 orë, mos i ofro fëmijë të ofër vetës, mos i mbajnë pranë, mos flaj me ta, sepse është e rrezikshme për fëmijët. Edhe, natyrisht, kër e ndonë fëmijën prej gjiut, edhe në rrethona normale, është një farë ndjenje, një vimbje, një vujtje. E unë që isha e detyrume me largu djalin, ajo ka qenë, aj 48 orë që ka qenë i fështirë se mu dash djallin e vogël me largu prej gjiut. Po, më ndej mora forcën, kështo. E disha se jam të bo diqka që për me jetu për këta fëmi. Edhe kështo që e kalova dhe atë moment. Ju i patët ju nënshtruat në fakt dy operacioneve, por nga informatat që nga kanë dhënë të afërmet, ju keni qenë forca e të gjithë familjarve. Ashtu ka qenë? Dhe të ata në fakt kanë qenë më të dobet se sa ju që ju nënshtruat këtyre operacioneve. Po, Adelina, sepse kur merë një diagnozë kështu të këtil, ishë interesant që ti vetë si person e ki krejt forcen, për familjartë ata për redhë vujnë shumë, edhe une e posha që ata për vujnë gjithë familje e bashkëshortit atje, dhe edhe më shumë familja ime që ishte në Kosovë, ishte ko pandemie, nuk ishte mundësi me udhëtu, edhe përveç kësaj nuk ishte dy muaj të plotë që ne kishim hup babajnë tojnë, tonë prej Covidit, edhe ishim me një vujtje, gjithë familja, këta në Kosovë dhe unë atje, dhe mas kësaj, gjithë kësaj dhimbje për babën, në ra, kjo për familjen tem, ishte një bombë, që e di se e kanë përjetu shumë keq, edhe kërë më kanë thirë në telefoni, më thonë, unë jam mirë, unë kam e kalu, më thrathin këta prej Kosovës, më thrat vlau prej Amerikës, edhe aje ka marë biletën, po veç dhe kemi dit unë që ka po thamë, edhe unë i thamë mirë jam, thë qka ki, di qka ki, thash, unë jam mirë, në regullë thamë po nisëm. Edhe ajo ka qenë një, natyrisht një bështetje, se përveç familjes bashkëshortit që më kanë bështet gjithë kohën që kanë qenë me mu, printe ti, vlau, kunata, gjithë ata, familja ime këto më kanë bështet gjithë kohës, edhe ka qenë kohë pandemie që kishin viza turistike, po që ishë vështirë me udhëtu. Mandej me ndimin e mjekut onkologut, që është onkolog dhe neuropsikiatër, a i shkru në dhe ambasadës edhe i thot që kjo paciente i duhet familja e ngusht me qenë këto, edhe i kërkon që me i leju me arë, dhe më vinë motra dhe vlau tjetër. Edhe ka qenë pra koha pandemis, nuk lejo ishin shumë vizita në spital edhe ashtu, unë me 28 tëtorve që operohem, ishte e mërkur dhe të premtën, kisha veç me dalë prej spitalit, edhe tash ata të shqetsum që
kishin mundësi më ardhën me ndajt aty me mu, edhe unë ju tha, ma din qka, unë vinë qytet. Shkoni ju në qytet, pritnëm, se unë veç e marrë fletëlshimin edhe vi takohem me ju. Ma di e kam edhe një foto që ka qenë foto ja kështo që unë ndihem tepër e lumtur, tepër e lumtur se i kisha në krah, vllazrit edhe motrën, edhe kështo, do me thonë aty ju tregova që unë kam ia dal, nuk keni nevoj me u brengos për mu, unë kam ia dal. Edhe kështu ndodhi. Megjithatë ju ja dolët, edhe besoj për këtë jeni shumë krenare, por fëmit shumë të vegjel, edhe unë besoj që ka pas sfida, deri sa i ke motivu të tjerët, besoj që ke pas sfida të ndryshme. Më e vështira ka qenë edhe edhe periudha e kimioterapisë, rënja e flokëve, pastaj fëmijët, tek sot shenin në gjendjen të cilën kam parë. Do doja të na rrëfenit pak për këtë periudhë, si ka qenë faza e kimioterapisë? Unë e operohem me 28 tetor, do me thonë hiqet ajo pjesë e tumorit, dhe aty më thot mjeku që ka pas, do me thonë, kanë vrejt metastaza rrethe për rrethe ati tumori dhe duhet me bë kimioterapi. Edhe unë e thamë në regull, e pranoj edhe kimioterapin dhe kështu e mora shumë me humor, thash pas kanë me mra flok, në regull, kështu. Mirë po, me fëmit, djali i vogël natyresh nuk e vrejke, po djali i madh, e po ke që diçka nuk është në regull, edhe që isha pa flok, edhe me ato shalat, që filloj isha me i vendos, e me djali në vogël ka qenë një rast që e përmendi shpesh, se aj, kur e largova prej gjiut, aj dëke ja fërsin tim edhe mi prekke flokt. Krejt kohën aj mi ka prek flokt kur ka aran gjumë. Edhe momentin mas kimioterapis 2, dhe me thonë operacionit që e kisha një përt kateter që ende e kam këto, sepse preferohet dherin 2 vite në rast të këthejet smundja me mbajt. Edhe do me thonë e filloj kimioterapin, mas kimioterapis 2 mu veç mbin flokt, edhe i thamë bashortit tash duhet veç me hik flokt. Edhe tash djali e afroj, fillon me mi kërku flokt, fillon me mi kërku flokt, edhe e shef që nuk janë flokt, edhe fillon me mi prej gvesht. Edhe tash është gati 3 vjeqar edhe nuk flenë pa mi prej gvesht. Është kjo një, diçka që nga kam betë prej asaj periude, ka pas momentet fështira, po i kam kalu kështu, ty i thamë vetës, kemi ja dalë, mos u dorëzo, sepse nuk duhet me u dorëzu. Edhe gjitha grave që e kanë pas këtë, kanë kalu këtë smundje dhe që janë duke përjetu, unë ju thëmë që mos u dorëzoni për asë një moment, mërë një gjithë shka me pozitivitet. Zgjonën më nxes, thjeshtë edhe thoni vetës që këme kalu këta edhe gjithë shka këme shku si duhet. Për te familjes, kujdesit, forës që fëmit kanë donë, që ka të kanë dimu të tjetër me te i kalu edhe me të bukaq pozitive, sepse në gjitha fotografi që i shohim, shi është luftarake po se po, por edhe shumë e busqeshur. Po, natyrisht është familia që më kam bështet, familia ime këto dhe familia e bashkëshortit në Gjermani, fëmijët e mi që kanë qenë motivi kryesor për mu, natyrisht njerëzit gjithë shoqëri që kam pas të afërt. Për në shka jë marrë dhe të asaj kohë, për te i familjarëve, për te i rritit të bu? Unë sërë e kom shku në kimioterapi, kam marrë një libër me vete, gjithmonë e kam pas një libër, edhe kam ledzu, dheri sa natyresht kam fillua të mundimet se kimioterapia është një terapia rëndë që fillon me ndi vetën të plakësht, të drjen mundime, edhe ledzojsha, dëgjojsha muzik, edhe kështu, unë jam edhe si karakter, ndoshta jam tip luftarak, kështu gjithmonë kam qenë tilë, po që kjo tani më ka bëhë dhe matë fort, edhe që kam kanë dimu shumë, është që kur shkon me marrë kimioterapin, është një dhomë ku ka shumë pacienta, dikush është më iran, dikush është më letë, shë persona që janë ti për të lodhën, e unë aty i kom thamë vetës mi vjetë, kjo diagnozë është dhe që jotja, se cili e ka diagnozën e vetë, se cili merë terapin ndryshe prej teje, pra ndaj mos undika prej tjerve, edhe thjesh nuk kom leju më ndiku kur gja prej jashtë, më mba mu ma doptë. Dhe rastet do me thonë që ka pas rastet të ndëgjën, mandej që dikush ja ka dalë, dikush ja ka dalë, po unë nuk kom dosht heq me ato rastet me umarë, kom thonë jo, ajo është dishka tjetër, unë kom ja dalë, sepse unë jam e fort, unë kam mundësi me ja dalë, kam mundësi me luftu këtë smundje, edhe në fond triumfova, se
i pata thonë vetës që trofeun unë kam e mbajtë në dorë. Në fund, unë kam e mbajtë në dorë. Është thjetë emocionu si rëfim edhe unë dihem shumë e lumtur që ke vendosë me ndohë tek ne, sepse unë besoj që është motiv shumë, shumë i madhë për gjitha gratë që po në ndjekin momentalisht besoj për mes ekranit. Por cilin do të ishte mesajji për gjitha këto gratë, për te jasaj që duhet me e luftu, për te jasaj që duhet me ju shmangë rëthonave që të tjerët i shoqrojnë? Po, së pari, unë ju bëj apel gjitha grave që me bë vetë kontrolë. E di se ka gra, se njëfë edhe gra që më thojnë, kam frikë, nuk kam guxim, edhe nëse vrej diçka, unë s'kam guxim me shku të mjeku, kjo është shumë gabim. Kjo është gabim sepse duhet me marë guximin, edhe nëse vrej diçka, urgent me shku me bë kontrolë. Sepse zbulimi i hershëm është shpëtim. Për mu ka qenë fatin fatkeqësi, që të themi, që unë e kam zbulu herët. Edhe kjo është që duhet kontrolat të vazhdushme, tashmo edhe në për komuna, në për qendrat e klinika familjare, po ofrojnë mamografi, falas, shfrytëzoni këtë mundësi, bëni mamografi, edhe nëse diagnostifikoheni, thjesht luftani. Luftani sepse jeta... Në fundit s'ka rrug tjetër, a? Nuk ka rrug tjetër. Njeri ju nuk e din sa ka forcë brenda vetës, deri sa nuk përbalat me situatat rënda. Nuk e din. Nga njerë dhe vetë thu, nuk e kom besu që jam ka që fortë, mirë po forca buran prej brenda, prej njerëzve për rreth, prej kure dën jetën, i dën thjesht njerëz për rreth, edhe dën me jetu, edhe kjo është qelësi që duhet me bo. Edhe që ka mund së mund jam ka bo me kuptu që mësë me umorë me gjona timta, mësë me umorë me gjona që thjesht janë kaluse, mësë gjumë në gjesë, me shiu ditën, thjesht me jetu me dashni për njerëzit, pa inate, pa zili, pase thjesht jeta është dhuratë, nuk është prone kërkujtë, nuk e dim sa jetojmë, nuk e dim që ka nësjele nesër mja, kështu që jetojnë e gjdo ditë mirë, me pozitivitet, thjesht merë në gjdo ditë si dhurat që na jepët. Unë të përgëzoj për luftën e madhe që e ke bo dhe për shpresoj që me pas jetë gjatë edhe të lumëtur edhe me këtë energjin pozitive që të karakterizojnë. Të falenderoj shumë edhe njerë që ke qenë në studio. Unë ju falenderoj shumë juve për ftesën edhe shpresoj që kjo ka me qenë thjesht një motiv, një ndim për gratë e tjera, sepse kur mund kanë thonë për rastët që e kanë kalu, kanë qenë shumë motivuse për mund. Në është në vazhdim do të ndjekim edhe një video motivuse, fotografi të cila te kesh përndo në rjetës sociale, rëfimi im, lufta ime me kancerin e gji. Kështu që e ndjekim këto fotografi dhe pas e këtë e sërish në studio.
Do të vazhdojmë që ndrojmë dhe të matutje tek kjo tem dhe pokalojmë tek një lidhje drejt për drejt me doktoreshen Eneda Toska, e cila është